Edhe s'kanë mujtë me kallë. Shumicën e rasteve gjojnë vezë te shpia. Ose e gjonë në bërë. Makina i jonë tjetë? Ka kanë gjithë së përsa? A, që po më pësën edhe tim punë të mlaja. Se? Ty bisi po. Çdo person që gjon vezë, le ta din se. A mundesh për kamerën, hoxhë, çka? Kamera nëse mundesh, blet? A është e krista në isenave që? Mundet me konën edhe e krist, mundet me konë edhe e plot. E që ka të shkru në atë burë? E. Kemi raste që ka edhe shenjat e gjinit, formulat e gjinit. E çka janë qato? Numra. Varet krejt ka dhe figura të magjistarit, po, krejt varet magjistari e çka ka shkru, këtu mund me kon figurat e pakuptueshme që din për shembull vetëm magjistari, emrat e gjinve të shejtanëve, edhe çdo vezë që gjinet, le ta din se shejtani është mrena në vezë. Edhe kemi raste që o gjinë në kerr, kemi raste që o gjinën në tavan. Atëherë, le ta din se në atë shtëpi ku gjinet, ku gjinen vezët, është mu shkatru ekonomia edhe familja. Vezët janë të rrezikshme. Kjo vezë tash do të me konë 24 orë n'ujë t'këndum, mu terë edhe me kallë me benzin. Edhe është të rrezikshme, kërset si bume. Se shejtani gjini është mrena në ta. Tjetër çka ke gjetë, hoxhë? Kemi shumë raste, kemi po. Pa problem, jo, s'ka problem, s'ka problem. Po? Mundet me ndodhën edhe te jelek, te, mundet me ndodhë edhe te brek. E çka me dry, çka? Dryni mundet me ndodhën Për kamerën, të lutem. E bllokon fatin. Po, magjistaret, ma shumë të magjistaret, brek, mundet me ndodhën brekët n'preme, çkyme, se bohet, sihri magjia bohet me ato pjesë që ta ka prek trupin. E, mundet me ndodhën, i ke qitën çerapat me u terë, maicën me u terë, brekt me u terë, kur shkon me i marrë nuk janë. Atëherë ka marrë gjini, këto mund ta vendosin. Jetë ka marrë në zja marak çerapat. Hupin çerapat, hupin pjesë. E, ma shumë ti magjistaret, drynin e marrin, kur t'i vënojnë ato gjelponat me 28 e gjinit berretije, e drynin e marrin, ja shpojnë fotografisë në kry. E, edhe e mbyllin, e kështu që dryni është bllokad, bllokad e fatit. A është i mbyll? E që që ka mbyll i ka shti çelsat aty që ka mujt? është bllokad e fatit, a, a, do të tash një çela. E që tjetër se që ki? Sihri magjia mundet me bo me shumë pjesë e, edhe me kokën e njeriut të vdekur mundet me bo sihri magjia. Për atë arsye, kemi raste që këto sene vut, do të më fut një varr të vjetër. Edhe e magjistari për shembull e thet, qysh është prish Trupi i këtij personit të vdekur u prisht edhe trupi i këtij personit të gjallë. Shumë sende gjinen edhe nëpër vorresa. Si këto druna kështu, hoxhë? Po, këto janë në formën e gjelpërave që për me pas ai gjithmonë dhimbje në kokë. Oh. Po. Këto sene ndodhin, edhe ma shumë të sihri magjia që bëhet, bëhet me fotografi të personave. Fotografia e personave ma shumë ti me të bëhet sihri magjia. Po ne e lusëm Allahun ja Rabi, çdo magjistar, i cili mirret me këto gjëra, Allah e shkatroftë ja Rabi l'alemin. Amen. Pra, kujdes ma tepër.